Zelanda e Re po bëhet gati të hiqë thuajse të gjitha kufizimet e vendosura për shkak të koronavirusit, pasi në vend nuk ka më raste aktive. Kufizimet do të kthehen në nivelin numër 1, më i ulti i sistemit me 4 nivele, në mesnatë me orën lokale. Në kuadër të kësaj lëvizje, distancimi social nuk do të kërkohet më dhe nuk do të ketë limite për grumbullimet publike. Kyçlirim nga kufizimet bazohet gjerësisht te kontrolli i kufijve tan për të mbajtur virusin jashtë. Por ne duhet të mbetemi vigjilent ndaj situatës globale dhe realitetit të ashpër, se virusi do të vijojë të jetë i pranishëm edhe për një farë kohe. Zelanda e Re nuk ka patur raste të reja me COVID-19 për më shumë se 2 javësh. Vendi hyri për herë të parë në bllokadë më 25 mars, duke aplikuar një sistem alarmi me 4 faza dhe duke mbajtur në fuqi nivelin e 4-të, në kuadër të cilit shumica e bizneseve dhe shkollave u mbyllën, ndërsa njerëzve ju kërkuat të qëndronin në shtëpi.